Ngjarje rënd mbytet në Golem 61 vjeçaria zbulohet shkaku. Pas ditën e djeshme 16 korrik, ngjarje rënd u regjistrua në plazhin e Golemit Kavaj. Një 61 vjeçare banuese në Slovaki dyshohet se ka qenë duke u larë në det dhe është mbytur aksidentalisht, njoftimi i policisë Golem Kavaj. Informacion para prak. Rreth orës 19:30 në Golem, dyshohet se duke u larë në det është mbytur aksidentalisht etasja MJ 61 vjeç, banuese në Slovaki. Grupi hetimor vijon punën për sqarimin e plot të rrethanave dhe shkaku të mbytjes.